As këtë verë nuk do t'i shpëtoni pickimeve nga mushkonjat. Të favorizuarë nga moti paqëndrueshëm dhe me lagështi, këtë periudhë ato janë përhapur me shpeci. Dezinsektimi që kryhet nga Instituti i Shëndetit Publik nuk mund të mbulojë të gjithë territorin e vendit. Ky proces bëhet në mënyrë periodike vetëm në 39 pika përgjatë vijës bregdetare nga Velipoja në Sarandë dhe në disa zona të Tiranës të identifikuara si më problematike. Ka një reduktim të numrit të mushkonjave dhe në bazë të monitorimeve entomologjike që ne kemi kryer, por duke qenë se nuk trajtohet e gjithë sipërfaqja e qytetit, nuk presim që të bëjmë një eliminim të plotë. Nëse do shtosh numrin e hektarëve për të trajtuar gjithë sipërfaqen e Tiranës, do të rritet e fondi jashtëzakonisht shumë dhe është një diçka e papërballueshme, por që është përcaktuar një zonë prej 40 hektarësh, e cila ka 5 vjet që trajtohet. Janë përcaktuar për të trajtuar zonat me shtëpi private. Specialistët kanë identifikuar 38 tipe mushkonjash të pranishme në vendin tonë, me syre dhe të rrezikshme për transmetimin e sëmundjeve infektive. Janë 4 lloje mushkonja që janë vektor primar ose kryesor të malarës në vend, por kryesisht janë të shpërndara në zona rurale dhe në zona që ka moçale, pra nuk është mushkonjë urbane, nuk është e përhapur në zonat urbane. Kemi mushkonjën tigër, që është Aedes albopictus, janë mushkonjat kuleks. Mushka kuleks transmetojnë virusin e nilit perëndimor, është një vektor shumë i rëndësishëm këtij virusi. Deri tani nuk janë identifikuar raste të infektuar brenda vendit përmes mushkonjave. Ndërkohë procesi dezinsektimit do të zgjasë deri në muajin shtator dhe përmes tij bëhet vrasja e larvave në ujërat e ndenjur.